në datën 2 mars 1931 ka lindur Mikhail Gorbachev, prej cilit kemi zgjedhur pikërisht të shprehen. Paqja nuk është uniteti në ngjashmëri, por uniteti duke qenë i ndryshëm në krahasimin dhe pajtimin e dallimeve, ka thënë Mikhail Gorbachev, i cili natyrisht edhe ky ka një histori më vete, pastaj edhe ka shnuar shumë në historinë e Rusisë. Absolutisht. Bashkimi Sovjetik fundit të tij, sepse ishte sekretari fundit i përgjithshëm i Bashkimit Sovjetik. Ai solli ndryshime masive ekonomike, sociale dhe politike dhe ndihmoi në dhënien fund të Bashkimit Sovjetik dhe luftës së ftohtë. Megjithëse reformat ekonomike, sociale dhe politike të Gorbachevit, si dhe sjellja e tij e ngrohtë, ndershme, miqësore, bën që ai të fitonte vlerësime nga gjithë bota, përfshirë edhe çmimin Nobel për paqen në vitin 1990, ai u kritikua nga shumë njerëz brenda Bashkimit Sovjetik. Për disa, reformat e tij ishin shumë të mëdha dhe shumë të shpejta, dhe për tjerë, reformat ishin tepër të vogla dhe tepër të ngadalta. Gorbachevi dha dorëheqjen nga detyra si president i Bashkimit Sovjetik në 15 dhjetor 1991, një ditë para se Bashkimi Sovjetik të shpërbëhej zyrtarisht. Ne po shkojmë këtu edhe me zotin Reagan. Janë takimet që natyrisht kanë bërë historinë edhe për mënyrën pra se si ai çoi Rusin, Bashkimin ish Bashkimi Sovjetik të asaj kohe, i famshëm për atë mbajt më për këtë njollën nishani që kishte. Dhe ja, edhe kjo foto më pëlqen shumë. Ky është një përgjithësim me ish presidentin George Bush, pra, i të cilit ai ishte bashkohor, po themi dhe ë? Që ishin në të njëjtën kohë atje në detyrat respektive në fundin e Bashkimit Sovjetik. Gjithsesi,